Kiara Tito është shfaqur shumë e mërzitur sot, ajo është parë teksa është e prekur dhe madje ka qëndruar vetëm në obor. A mund të ketë ndikuar tek humori i Kiarës temat e ndryshme që u trajtua mbrëmë në spektakël? Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo mbetet për të parë, por cilën anë do të mbaj Kiara tashmë, atë të sa i përket Luizit apo të Olta Gixharit, dim të themi se ajo po e përjeton jashtëmasë së keq emocionalisht këtë gjë.